Temperaturat e larta të muaj qërshor kanë shtuar fluks virozesh të fëmijët. Shefja e pediatrisë Elbasanit Irena Palloshi pohon se në 24 orë kryen deri në 100 vizita. Pra, minjë mesatare për 80 fëmijë në 24 orë. Kryesisht, vinë fëmijë me temperatura shumë të larta, fëmijë me të vjela, me diare, por nuk mungojnë dhe fëmijët me afeksionet e traktit pulmonar. Temperaturë lartë, dhimbje fyti, të vjella, diare janë dhe disa nga simptomat me të cilat të vegjlit paraqiten për ndihmë te mjeku pediatër. Pra kemi fëmijë sidomos të moshave shkollore me bronkopneumoni dhe të shtruar në spital. Në vijim mjekja përcjellë dhe këshillat e saj për të vegjlit dhe prindrit e tyre, duke vënë theksin te evitimi i qëndrimit në diell dhe dieta ushqimore. Gjithmonë në verë ne rekomandojmë veshjen që duhet të jetë sa më e lehtë, me ngjyrat më të lehta, me materiale të pambukta, paraqitje në diell, ekspozimi në pikun, në orët e pikut, sidomos mbas orës 11, pra nga ora 11 deri në orën 5, mundësisht fëmijët të mos ekspozohen në diell. Edhe në urgjencën e të rriturve paraqitet e njëjta situatë, të moshuarit dhe të sëmurët kronik vijojnë të kërkojnë asistencën në bluzave të bardha.